Shkencëtarët izraelitë krijojnë një embrion njerëzor pas spermë dhe vezë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shkencëtarët kanë rritur një entitet që I ngjan shumë një embrioni të hershëm njerëzor, pa përdorur spermë, vezë apo mitër. Ekipi I Institutit Heisman thotë se modeli I tyre I embrionit, I krijuar nga qeliza staminale, ngjason me një embrion të vërtet 14 ditor. Ambicia për modelet e embrionit është të sigurojë një mënyrë etike për të kuptuar momentet më të hershme të jetës sonë. Në vend të një sperme dhe veze, materiali fillestar ishin qelizat burimore të cilat u riprogramuan për të fituar potencialin për të shndëruar në çdo lloj indi në tru. Kimikatet u përdorën më pas për të nxitur këto qeliza burimore në katër lloje qelizash të gjetura në fazat më të hershme të embrionit njerëzor.